Së bashku me stinën e pranverës është rritur edhe sipërfaqja e hapësirave QZ se cili prej tregtarve ambulant në zonën e Zdrales në Shkodër. Janë rreth 50 tregtar të paligjshëm që shesin fruta perime dhe produkte me origjinë shtazore në kushte as pak të përshtatshme. Ishulli i trafikut është zënë totalisht, ndërsa tregtarët e vegjël janë të gatshëm të paguajnë taksa kundrejt bashkisë, nëse kjo e fundit ju ofron një treg të përshtatshëm. Taksën do ta paguajmë. Me pas kushtet, me kanë me molesh se këtu janë në shije, në okullë, në borë, janë plesisht dhe kort, edhe më i përgjiz shtetit, ma tarif që ashtë e logikshme për ne, se na, ka na gjona që edhe shkojnë tam, por taksa ashtë normali që na do të pagurim. Taksat normal se do të pagu, se kur tjena me dyqane, tjena në vend ku punohet, taksa do të më pagu. Dakor, tjena me pagu, me na që një vend ku të punojmë. Ata janë të vetëdijshëm për mungesën totale të kushteve në të cilat shesin, por kërkojnë mbështetje për gjetjen e hapësirave. Jemi vetëdijshëm që duhet më pagu. Kja është antihigjenike. Unë kam bo banakun këtu, kam me që prej toket. Unë e kam bo banakun, a pas savat me kriju i fije kushtet për kushtet që kena. Tash jena në rrugë modhë me plungën e me gjona dhe e që i blenë me marakohet kja gjonë. Rinë edhe tregu i poster, popote vendin, si përdojnë, në gjenë, i fjet mirë, më kushtet mira, ndash për tregun, ndash për blesin. Normal sa fshisën, në rrugët mola, shë kushesin. Tregu do të bacën, apo tregës s'punot. A shë e si ullë, në për tokë, në për dhej. Gjatë këti viti, Bashkia Shkodër ka akorduar një fond prej 6.5 milion lekësh të reja, por nuk ka lokuar as një shumë. Madje nuk ka publikuar as një plan për mënyrën se si do të amenagjoj tregun e paligjshëm të Zdrales. Në fondin që bashkia ka përcaktuar, 4 milion lek do të shkojnë për riparimin e disa pjesëve në merkaten e Rusit, e cila jo vetëm që nuk plotëson kushtet, por është kthyer në rrezik serioz për përhapjen e sëmundjeve. Pjesa tjetër prej 2.5 milion lekësh të reja është përcaktuar për krijimin e hapësirave të vogla në lagje të qytetit, ku ambulantët të shesin produktet e tyre. E pyetur nga mediat një muaj më parë, kryetarja e bashkisë Voltana Ademi ka refuzuar të përgjigjet nëse ka një plan për tregun e Zdrales, duke u justifikuar me publikimet që bëhen në faqen zyrtare të institucionit. Kjo përforcon faktin se tregtarët e Zdrales edhe gjatë këtij viti do të vijojnë të shesin në rrugë. Nga ana tjetër, Bashkia Shkodër ka rezultuar e pafuqishme që t'u kthej hapësirat publike qytetarve, e po ashtu për tregtarët ambulant, akoma nuk ka rritur të gjejë zgjidhje.